Mirë, është momenti që ndalemi pak tek pjesa e dytë. Përfaqësuesit e kishës, të cilët urojnë ditën e sotme dhe na tregojnë diçka më shumë se ku i ka kapur në fakt kjo ditë datë 25. Sigurisht që në mesh, ne nuk e vëmë fare në dyshim, po pse jo edhe për ta shfrytzuar median, për dhënë mesazhin e tyre, për na treguar diçka më shumë. Si ka qenë nata e djeshme, nata e shënuar e lindjes së Krishtit për këtë fe, përgjatë fundjavës, por sidomos edhe në meshat e ditës së sotme, kisha katolike dhe ajo ortodokse, shpërndajnë mesazhet e urimit dhe ne do të kemi sot dy përfaqësuesit. Kështu që i mirëpresim në bisedë. Unë do doja në fillim ta nisja me Domark Pashkja, zëdhënës të kishës katolike në Shqipëri. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Dom, edhe gëzuar. Gëzuar Krishtlindjen. Mirëmëngjes, shumë kënaqësit jem me ju, gëzuar gjithve, gjithë krishterëve që festojnë Krishtlindjen, por besoj gjithë shqiptarëve, sepse jemi e rast unik ku festat e njërit janë gëzime dhe për tjerë, kështu që besoj sot është një ditë feste që përfshin gjithë. Dhe gëzuar edhe juve se kam përshtypjen se ne prishtat ju gazetarët dhe mjekët janë ato që punojnë edhe ditë kur tjerët pushojnë. Po, e vërtetë. Fronti parë. Po, sot në fakt është ditë e shënuar për fen tuaj. Është lindja e Jezu Krishtit, ardhja e tij në jetë, është pritur në orën 12, ashtu siç ndodhi në fakt edhe në kryeqytet. Flas për kryeqytetin, pastaj ju na tregoni edhe për qytetet e tjera. Edhe gjatë meshës në kishën katolike. Si ka qenë mbrëmja e djeshme, si u prit nga besimtarët? Pa diskutim ashtu se që thatë dhe ju, ai kulmi i krentimeve dhe festimeve zanfil në për katedralet të qyteteve, ku praktikisht besimtarët qëndrojnë në pritje të asaj që quhet ndryshe mesha e natës, që rasti ose po themi ajo plotësia e mirësisë dojnë që të kremtohet rreth orës 12, por pastaj që në varësi të rrethanave në përkishet e tjera kremtohet në oraret ndoshta edhe më të hershme për të lehtësuar një farë mënyrë të pjesëmarrjes besimtare. Pikërisht në këtë mesh nis dhe hap siparin festa e Krishtlindjeve që përkujton lindjen e Krishtit. Në fakt kur flasim për Krishtlindjen ose kur flasim për personin e Krishtit, sigurisht që kemi të bëjmë me një festë e cila shënon në një farë mënyrë ndërrimin e epokave. Është nga ato festa që nga pikpamja historike fut mbar njerëzimin në një epokë të ri, përveç domethënien dhe simbolikën që mbar në vetvete, por në fakt edhe përveç realitetin që transmeton. Ardhja e Krishtit në botë nuk është thjesht ardhja apo themi e një personazhi të rëndësishëm apo një personazhi historik. Kemi të bëjmë me zbritjen e Zotit, do të thotë Zoti bëhet njeri. Në një farë mënyrë ndryshon totalisht e revolucionizohet ideja mbi Zotin dhe ajo mënyra e të raportimit të njeriu me Zotin. Nëse përpara ishte njeriu që e kërkon të Zotin në për temboj duke bërë sakrifica ndryshme apo duke zhvilluar, po themi, ndjekja ose rrugtime, me Krishtlindjen është vetë Zoti i cili kërkon njeriu. Dhe në këtë mënyrë automatikisht digniteti i njeriu të rritet sepse konsiderohet i denjë që Zoti të jetë si ai. Do të thotë është krijesa të cilën krijuesi marr natyrën e tij. Dhe nga këtu burojnë, po themi, të gjitha ato motive të gëzimit të festës. Praktikisht ne jemi të mësuar, shohim gjatë kësaj të gjitha ato dekurime të zbukurime që tashmë nuk janë thjesht diçka fetare, por ka kaluar në një realitet tepër shoqëror dhe kulturor. Në fakt, të gjitha këto, duke filluar që nga pema Krishtlindjes, apo edhe dritat kanë... Ne në Shqipëri e quajmë pema vititri tani, Dom Marko, pemën. O, ne në Shqipëri fatkeqësisht e quajmë pema vititri për shumë motive historike të ndryshme, por në fakt realiteti është që kjo ka qenë një simbol i cili ka filluar nga Martin Lutheri, i cili pikërisht për të pasqyruar në një farë mënyrë këtë pa mundësi që imaginohen nga njëriu tashmët për realitet, që Zotit bëhet njëri, që po themi krijuesit merr natyrën e krijesës, thoshte që nuk ka më asgjë të pamundur, edhe në dimër mund të si thojnë apo mund të japin frytë e pente. Në fakt, pema parë ka qenë pikërisht kjo, e zbukuruar me fruta, pastaj normalisht duke evoluar
shoqëria dhe realiteti gjëra. Si po me këto gogla dhe me dritat, po. Po nuk besoj që i mbet hatri asnjë besimtari të krishterë që ajo quhet pema viti 3 sepse i pëlqen kjo atmosfera që gjithë i bashkohen. Kështu që është gjë e bukur edhe kështu. Pa diskutim. A ka patur shumë ideja, ideja po. Është... Jo, s'ka problem dom. Jo. Përfundoja. Jo, vetëm desha të thoja në një farë mënyrë për t'ju dhënë një shpjegim të drejtë dhe zanafillor të gjitha simboleve, pastaj kuptohet në lirim se cili mund ta quaj si doj. A ka patur shumë besimtar ditën e djeshme, pavarësisht se komentohet që një pjesë e madhe e shqiptarëve janë larguar, po ndoshta edhe këtë periudhë rikthehen po përsëri në vendin e tyre. Se dje për shembull katedralja në kryeqytet ka qenë mbushur plot. Krahasuar me një vit më përpara apo dy vite më përpara. Po sigurisht duhet të kemi parasysh sepse tashmë jemi pothuajse 2 ose 3 vite pas edhe pandemisë, e cila në një farë mënyrë na ka bërë që e krishtlindjet apo dhe festat e tjera të jenë së paksa më të kufizuar dhe më të reduktuara. Përveç kësaj, festa e krishtlindjeve është një periudhë e festave e cila në një farë mënyrë mbledh dhe grumbullon të gjithë besimtarët, po themi pa dallim në sensin e praktikimit të përditshëm. Për vetë natyrën e saj, krishtlindja është një festë tepër familjare dhe shumë e ngrohtë e cila ka si qëllim që të mbledh rreth vetes të gjithë njerëzit duke e festuar në klimën familjar dhe pikërisht rituali i kishës, rituali pjesëmarrjes mesh është një nga ato ritualet kryesore themelore që i karakterizon. E vërtet. Në këtë pikë sigurisht që pjesëmarrja për këtë festë nuk është e vogël, ka shumë ka një pjesëmarrje shumë madhe, nuk besoj se është një farë njësie të madhe për të matur se jo largimin. Sigurisht largimi dhe ose një farë mënyrë shpopullimi i shumë zonave është më së evident. Por këtë vit ka qenë një fenomen shumë interesant që ka qenë edhe ardhja e shumë prej emigrantëve, le të quajmë kështu, që janë bashkëdhjetorët tonë që jetojnë e punojnë në vende ndryshme si një mundësi për të festuar me familjarët e tyre, kryesisht me prindrit që në moshë të thyer i kanë në Shqipëri. Dhe ka gjetë krishtlindja bashkë, të marrë dhe një urim nga kisha ortodokse se si është festuar, po ashtu dhe të ndaj dhe urim për gjithë besimtarit e saj. Kemi nëjësin të kemi në lidhje live nga kisha ortodokse, Grigor Palushi, kleriku në kishës. Mirëmëngjes, ja kemi shkëputur nga mesha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi edhe do kishim shumë dëshirë të ishim në studio sot, por që ja që tani jemi në sapo ka filluar dhe shërbesa e mëngjesorës këtu në katedralen Ngjallja e Krishtit në Tiranë. Edhe mbas pak do të celebrohet dhe mesha ynore ku sigurisht do të jetë edhe i pranishëm kryepeshkopi i Tiranës Durrësi dhe gjithë Shqipërisë së bashku me gjithë klerin që shërben këtu në Tiranë. Mrekulli, si ishte mëngjesi i sotëm? Edhe si e keni parë ju për gjithë besimtarët ortodoks? Si ka qenë katedralja? Pra, edhe ju si ju ka gjetur shpirtërisht patjetër? Në fakt, kjo është dita më e bukur, më e gëzueshme e gjithë ciklit vjetor. Edhe sigurisht që edhe unë ashtu si të gjithë të tjerët me zipritëm që të vinde kjo ditë, që herët janë ngritur besimtarët sot për të ardhur në kishë, për të ndjekur shërbesat dhe shenjat që do të kryen në këtë ditë të veçantë, por që sigurisht deri këtu kemi ardhur fal një përgatitje, do më thënë janë dashur 20 ditë për cilat ne përgatiteshim ditë pas dite që të prisim lindjen e shpëtimtarit. Për agjerimin? Sigurisht kërkohet një lloj përgatitje për para një gjarje pa tjetër. Pra kjo ka qenë edhe në thelb të festës që ne festojmë, pra një përgatitje nga ana shpirtërore për të pritur e lindjen e Krishtit, sepse nuk është një ngjarje që ndodh, po themi, në, apo që ka ndodhur në të shkuarën, por lindja pritet të ndodh në zemrën e çdo besimtari. Kështu që sigurisht kjo gjë kërkon një parapërgatitje dhe dje në mbrëmje ne nisëm me shërbesën e mbrëmësorës ku të shumë ishin besimtarë të cilët erdhën dhe vizituan katedralen Ngjallja e Krishtit jo thjesht për ta parë atë, por për të lutur Zotit për të pasur bekime në jetën e tyre, në familjet e tyre, tek fëmijët e tyre kështu me radhë. Edhe sot mesha ka nisur herët apo jo? Ora tani është rreth 7:30, por ndërkohë kishte nisur shërbesa që pak më përpara deri kur do të jetë pritet të ketë njerëz dhe çfarë ndodh? Cilat janë ato ritualet që bëjnë edhe besimtarët ortodoks? Po. Sot si kur më parë, do më thënë si radhë herë, ndodhë që këtë ditë të vitit
besimtarët janë sigurisht më të gëzuar se sa herët e tjera. Ata kanë ardhur që rreth orës 7 sot, por shërbesa ka nisur në orën 7:30 minuta, do të jetë shërbesa mëngjesore me himnet që përshkruajnë në gjithë ngjarjen, gjithatë se çfarë ka ndodhur 12, duke risjell atë në kohë, duke sjell atë sikur kjo ngjarje po ndodh sot. Pra ka një domethënie të rëndësishme në krishterimin ortodoks, sepse ngjarjet që ndodhin në kishën ortodokse nuk janë ngjarje që thjesht i përkasin së shkuarës, por janë ngjarje të cilat janë transhistorike, ngjarje të cilat do të thotë që ndodhin sot. Pra krishtlindja po ndodh sot dhe në të njëjtin frym, me të njëjtin entuziazëm të krishterët ortodoks presin lindjen e Krishtit të ndodhi. Më pas mbas këtyre himneve do të nisë edhe shërbesa e liturgjisë synore ose mesha ynore siç njihet, kur sigurisht pjesë e kësaj meshe do të jetë edhe mesazhi do të përcjellë dhe kryepeshkopi përmbar popullin shpresëtar. Më pas do të vijojë pritja në qendrën sinodike shumë afër, pra jemi në kompleksin e katedrales Gjallëja e Krishtit, ku janë të ftuar dhe autoritetet vendore dhe qendrore, por edhe besimtarë të ndryshëm, të cilët vinë edhe të urojnë jo vetëm kryepeshkopin, por edhe klerin, por edhe gjithë njëri tjetër, gjithë ata që do të jenë të pranishëm këtu në këtë pritje të veçantë. Më pas ata do largohen drejt shtëpive të tyre duke festuar së bashku dhe kjo ditë sot është një bekim i madh sepse na jep mundësinë që ne të bidhemi me të gjithë familjen. Ne shikojmë që sot familja i afron më shumë atë me ka ndryshuar me fen dita e Krishtlindjes të gjithë ata edhe që ndoshta nuk janë besimtarë të devotshëm. Pra, Krishtlindja a është një ditë që i afron më shumë fen, i afron më shumë Zotin? Kjo është një miser i madh, domethënë se çfarë ndodh në këtë ditë. Dua të them që Zoti Krisht lindet dhe Krishti shpëtimtari i botës që besojmë ne, ai nuk është vetëm një grup i caktuar njerëzish, pra nuk është vetëm për të krishterët, por kjo ngjarje i përfshin të gjithë njerëzimin. Kështu që prandaj është unike edhe kjo ditë. Ne shikojmë që edhe kjo periudhë në cilën ne po jetojmë, është një periudhë ndoshta nga periudhat më të bukura dhe më të gëzueshme të vitit. Në mënyrë të mistershme shikojmë që në fund vitit ndryshon edhe gjendja jonë edhe shpirtërore, por edhe mënyra jonë e të jetuarit. Ne shikojmë që edhe së jashtëmi sheshet, shtëpitë tona e kemi zbukuruar, pra kemi praninë e dritave, sepse në fakt kjo festë është edhe një quhet e ndryshe si festa e dritave. Dhe pikërisht Zoti Krisht lind në atë errësirën, të cilën kishte kapluar gjithë njerëzimi në atë kohë dhe besoj se kjo dritë rezaton kudo, por jo kudo, vetëm tek ata që e besojnë dhe pranojnë këtë dritë. E vërtet, por jo kudo, sepse fatkeqësisht Zoti Palushi duhet të thënë që Betlehemi në fakt e ka gjetur ndryshe. Nëse keni lexuar dhe keni parë dhe se çfarë titulli ka publikuar edhe New York Times, siku thotë, Zoti është në rënoja sepse krishtlindjet janë të zymta në Betlehem për shkak të luftës dhe situatës së cila po ndodh në Gaza, edhe sigurisht që ka përfshir gjithë zonën aty. Lufta në Gaza ka bërë që vendi i njohur dhe si vetlindje e Jezusit të jetë i zymt për krishtlindje. Nuk do të ketë festa, nuk do të ketë nga këto dritat për cilat po flasim edhe këtë ndriçimin dhe këtë festën e bukur që shumë vete të tjera do kenë shansin ta përqafojnë. Nuk do të ketë muzikë dhe asnjë ceremoni për ndjesin e dritave të pemës, do të mungojnë dekorime që zakonisht zbukurojnë qytetin e Betlehemit të Bregut perëndimor në Krishtlindje sepse lufta në Gaza e ka kthyer këtë qytet fatkeqësisht në zi totale, ndonse edhe Gaza është 70 kilometra larg Betlehemit, i cili ndodhet në Bregun perëndimor, që situata është e vështirë edhe mes Izraelit edhe Gazës, palestinezët janë edhe shumë të prekur. Është e vërtet. Po. Është e vërtet kjo që po përshkruani, por dua të them që nuk ka asnjë fuqi në këtë botë e cila mund të mbys këtë dritë që ndriçon sot. Dua të them që u përpoqën gjatë historisë njerëzore u përpoqën që ta mbysin këtë dritë që lindi në grazin e errët të Betlehemit, por askush nuk mundi dot. Madje as pushtetet më të fuqishme, siç ishin perandorët e kohës së kësaj, ne kujtojmë që sapo lindi Krishti, ne dimë që të parët që u bën keq apo që u bën agresiv ndaj lindjes së foshnjës hyjnore, ishte pikërisht pushteti i kohës, fuqia e kohës. Dhe ne dimë që në atë kohë kur lindi Krishti, për shkak se Herodi u ndje i kërcënuar për shkak të pushtetit të tij, se mendoi e dëgjoi që do lindte Krishti, do lindte mbreti i judejve dhe më njëherë dha urdhër që në mbar Juden, ndoshta më shumë se sa edhe ndoshta edhe më një ngjarje tragjike, ndoshta më e madhe se ajo që po ndodh sot, dha urdhër që të vriten 14.000 foshnjë. Por sado që u përpoq fuqia qoftë ushtarake, qoftë fuqia e kohës, e botës në atë kohë,
fuqia e cila mund të nënshtrojë dhe kombet e vogla, kështu që nuk mund të do që ta mbysim, që ta mposhtim këtë dritë. Ajo pavarësisht as situatës atje, ne dimë që shumë kjo situatë do të kalojë patjetër edhe sërish do të rikthehen festimet ashtu siç ka ndodhur. Pra, kjo mund të jetë diçka e momentit. Diçka por asgjë nuk mund ta mbysë, nuk mund ta ndal shndritjen e kësaj drite që lind sot në Grazin e BTE, që ka ndodhur dhe atje sigurisht ka ndodhur kjo ngjarje. Atëherë ti marrim edhe një koment do Markut. Edhe sigurisht që të pushoj sa më shpejt lufta, jo vetëm në Palestinë, por edhe lufta që po zhvillohen edhe në vende të tjera si në Ukrainë, por edhe në vende të tjera ku po ndodh. Edhe këto janë ditë më të mira ku përcillen këto thirrje dhe ku bëhen këto lutje, pra shtojnë lutjet, prandaj bëhen agjerime, bëhet kreshmime, bëhen pikërisht për paqen. Dhe një nga temat qendrore të kësaj feste ka të bëjë pikërisht për paqen. E vërtet, paqe, megjithatë, vetë zona ku sot flasim, Jeruzalemi, i cili përmendet në librin e shenjtë, është në një copëzim të ti, është në një zonë goxha konfliktuale në këto momente. Pra, sa e dëmton edhe kjo gjë në... Po, nemi të sigurt me shpresën... Po, po atë, doja ta pyesja në fakt edhe do Markun, po përfundojeni ju me ndimin tuaj edhe do të kalojmë direkt atë. Po, po. U besoj që asgjë nuk mund ta kufizoj dhe asgjë nuk mund ta ndërpres festimin e kësaj. Pse në një zonë të tillë fetare? E kësaj ngjarje që po ndodh dhe lindjes së Zotit Krisht. Pse në një zonë të tillë fetare? Mendoni dhe besoni. Pse në Jeruzalem? Pse në Betlehem? Këto janë sigurisht ne e dimë që ka pasur ky është një konflikt që ekziston prej kohësh, nuk është një konflikt i cili ka lindur sot. Apo domethënë apo nisi me rastin e Krishtlindjes. Është një konflikt i cili sigurisht unë besoj që edhe njerëzit do të bëjnë më të arsyeshëm edhe do të prevalojë edhe urtësia dhe mençuria edhe sigurisht besoj që shumë shpejt do të gjendet atje paqja, do të rikthehen sërish këto festime të cilat ne i humbë. Janë e kaluam edhe vetë Covidin, ne e mbanim mend që edhe njerëzit u privuan që të vinin nëpër kisha për gati 2 vite me radhë, jo vetëm për kisha, në çdo kulm. Po ja që mbas kalimit të kësaj re të errët, të kësaj gjëje të papëlqyeshme dhe të padëshirueshme nga të gjithë njerëzit arsyeshëm, u rikthye sërish liria ku jemi sërish. Ne vimi festojmë Krishtlindjen sërish apo Pashkën njësoj siç kemi bërë. Ti marr një koment edhe dhe besoj që edhe në atë vend do të vi shumë shpejt të paqja, sepse të gjithë bota po lutet për këtë gjë. Urojmë. Do Marku, si e shihni gjithë këtë situatë, e cilën ne u munduam ta përshkruajmë pak edhe nga artikujt e New York Times, i cili e ka parë dhe Betlehemi në zi, pa Krishtlindje, pa drita të ndezura. Pa diskutim, që që thavë atë Grigori, situata në Betlehem dhe në mbarë tokën e shajnë, përfshi Izraelin dhe Palestinin, është një situatë shumë kaotike, jërë zakonisht e dhimshme për vetë faktin, sepse aty thell ato që po themi vuajnë janë të gjithë pafajshme. Por e njëjta gjë ndodhë dhe nuk rahin, e njëjta gjë ndodhë në shumë vendet të botës, pra në lufta, vërtet është një plak, jërë zakonisht shumë e malë, cila në kohën e Krishtlindjes bën të reflektosh dhe një farë mënyrët të bën kuptosh mi vlerën e paqës. Sigurisht që motivet janë të ndryshme, janë politike, geopolitike e tjerë të cilat besoj nuk është rast për t'i komentojnë. Por besoj që lufta në vetvete si çdo e keqe, si çdo vujtje, është një mister shumë i madh. Nëse gjithë e dim formulat e paqes, fatkeqësisht jo të gjithë i interpretojnë, shumë pak i zbatojnë, lufta mbetet aty dhe të pafajshmi vuajnë. Viktimat janë atje, fëmijët privohen prej atyre festimeve të cilat duhet jenë karakteristik dhe subjektit të një kryesor. Në fakt, kur shikon kështu Betlehemin, kur shikon kështu tokën e shajt, dhimja është shumë e madhe, mënyrë të veçantë për gjithë njerëzit që aty vujnë, dhe duke pas për arsye se pikrisht në atë vend lini ai që quhet ndryshja dhe princi i paqes, personi që në këtë botë erdhi pa luftë, jetoi pa luftë, predikoi vetëm dashuri, ju përgjigjë urrejtjes me falje dhe në një farë mënyre e vetmi qëllim që kishte gjatë ekzistencës së tij, po themi njerëzore, toksore, ishte predikimi i paqes dhe dashurisë pa kushte.
Këtë kuptim sigurisht që ajo përbën një plagë, a besoj një njohë të madhe për gjithë njerëzimin, një njohë të madhe për gjithë liderat, për gjithë ato persona që mendojnë se nëpërmjet luftës mund të zgjidhen. E afron me Zotin dhe me Krishtin kjo situatë, atë që nuk është besimtar në të vërtetë ose edhe besimtarin, apo e largon? Si e sheh dom? Unë nuk besoj se ka një interpretim, po themi, të një drejtin që o afron ose e largon. Situata të ndryshme tek njerëz të ndryshëm kanë efekte të ndryshme. Në këtë aspekt besoj që nëse për ti kena një motiv për me besu ma te, për shumë të tjerë, mundet me kena një motiv me besu ma pak. Në fakt ajo që dua të them edhe që është e sigurt në këtë aspekt, që është aspekti i luftës, konsiston në faktin se to janë të gjitha ato situatat ku Zoti mund të takohet me lehtë dhe mund të preket me lehtësinë më të madhe. Për vetë faktin e thjeshtë, sepse vetë Krishti thot, isha i smurt, erdhi tek unë, isha i burgosur, erdhi në vizitut, isha i zhveshur edhe me veshët. Në një farë mënyrë, situata e luftës, çdo situatë tjetër që përfshin stresat marginalizume, janë të gjitha ato situata ku mund të preket në mënyrë konkrete Krishti në fytyrën dhe në personat e atyre që vujnë. Edhe në fakt, ne tashmë jemi në Krishtlindje, por ajo imazhi unikal i Krishtit, i cili dhe me thanë transmetohet, është Krishti në kryq, dhe të thotë vujtja, për Krishtin nuk është një mallkim në një farë mënyrë apo një dënim, por një mënyrë dhe një formë për të shpëtuar dhe për shpërblyer të gjitha ato që vujnë. Edhe në këtë aspekt besoj që parimisht, principalisht, kjo është një situatë e cila duhet dhe na ofron më tepër të Zotit, sepse nëpërmjet lutjes dhe nëpërmjet një raporti personal, po dhe bashkësor, çdo njëri mund edhe duhet nëhet përgjegjës për këtë situatë. Sigurisht që neve askush në botë nuk kemi marrë vendime, për po themi njerëzit e thjeshtë nuk kanë marrë vendime që ajo luftë të ndodhin, por sigurisht e aftësia jonë për të luftë dhe dëshira për të qenë ndërtues paqes edhe në vendin tonë dhe për të frymëzuar paqe është një përgjegjësi e secilit, edhe në këtë aspekt thash që ajo luftë e vërtet. Ne to kemi shans të çdo luftë tjetër në kudo në botë është një ulë madhe për njerëzimin marr. Atë edhe mund, nëse mund të të pyes edhe për diçka shkurtimisht, në New York në sheshin, pra në Times Square ishte vendosur në banderola 27 banderola, ishte rikthyer pak vëmendje tek lindja e Krishtit, sepse Krishtlindja ndonjëherë edhe komercializohet dhe ishte gjithë udhëtimi pra siç është në librat fetar të lindjes së Krishtit dhe aty ku jepi edhe mesazhi që un jam drita e botës. Mendoni që është komercializuar dhe ndoshta duhet ta rikthejmë vëmendjen edhe tek ky event që është pak edhe fetar po ashtu. Në fakt edhe unë kam ndjek me shumë vëmendje, me shumë kënaqësi sepse pas shumë kohë ishte rikthyer në një formë unikale dhe zanafilluar në Times Square. Po. Shumë e bukur. Ekrani gjigant ishte shfaq shkretësisht i shkruar siç është në ungjill lindja e Krishtit. Edhe në fakt besoj që ky është një shërbim shumë i mirë. Që mund t'i bëjmë shoqërisë duke u fillu në zanafidhën e ekzistencës e këtyre festave. Në fakt, kujtesa kolektive është domosdoshme për një shoqëri, por besoj edhe për marrë botën. Nuk duhet harrojmë të gjithë kjo që sot njët e komercializume e ka themelin e besimin në krishterim, në kuptimin e fjallës në atë risin e vërtet që festa e krishtinjës i sjell botës. Në fakt, Krishti, po ne kemi një gjë që nuk e ka si vendi botës, në fakt. Dhe për këtë dua që t'ju pyes drejt për drejt, ndoshta tani pak me At Grigorin edhe të kaloj edhe te ty Don Marku shumë shpejt. A ka besimtar musliman që vin sot në në kish? Shiko, dua të them që ne jetojmë në një vend ku sigurisht njihemi edhe për harmoninë fetare. Edhe kjo është një vlerë shumë e madhe dhe po e shohim në kohët që po jetojmë sot, sa e rëndësishme është ky element. Edhe ne lutemi Zotit që kjo të vijojë jo vetëm me ne, por edhe me brezat, me fëmijët e fëmijëve tanë. Kështu që ka një veçori të veçantë sepse askush nuk pyet se çfarë besimi je, apo beson apo nuk beson. Të gjithë janë të mirëpritur, madje edhe hyrja e katedrales simbolizon atë mikpritjen e Abrahamit ku cili do që shkonte te Abrahami, nuk pyeti se nga vinte, se nga ishte, nga cili kom, po të gjithë ishin të mirëpritur. Kështu që unë besoj që të shumti edhe ata të cilët janë të shumtë, nuk i përkasin besimit të krishterë, por që vinë. Po në kishën katolike? Pa tjetër që vinë. Edhe ne në rastisje t'i takojmë,
Po, po në kishën katolike? Jo, s'ka që të pysim pak edhe për kishën katolike, se për kishën ortodoxe morën vërshishin të shumët. Ok. Do Marko. Unë besoj që për te faktit vin apo nuk vin, për mua është diçka e jashtëzakonshme që duhet festu, e që duhet evidentu fakti që nuk mungojnë festimet nasionale në Palë. Personalisht kam fatin me vepru edhe si prift në një zonë cila është një zonë e përbame prej katolikët dhe muslimantët, dhe besoj që lejoni t'ju them jurimet mram ma të parat i ka marrë prej miqve dhezën dhe pi muslimant. Asa, që pavarësisht frekuentimit ose jo, artës ose jo, ajo qka është themelore është fakti që i qenërit i lumtur e i gëzuar kur t'i kush feston. Kjo besoj është ajo ndjenja e sublime e jashtëzakonshme pa përsërish me që gjendet me popullin tonë. Mrekulli, ju falenderojmë shumë që ju patëm sot në program, gëzuar ju, edhe festofshi, po gjithashtu edhe qofshi gjithmonë të lumtur. Kanë dhe meshën për pare të dy, falenderit që u shkëputat.